Ta qi atë mot ta shkardhej lushnjarën o pidh ropsh ta shkardhej rrasën ti qi tan rob me karritin tavolina bë si i forti ty qin rob mileti o katrafin shpën makinë ta rraf edhe grun ti qi rob ti s'ke motër të qifsha të plakën 80 vjeçe në lushnje ti shkardhej rob çka ke lushnje ti rraf njerëz të shtëpisë me domatë o pidh motër ta fus kastravecin byth y qifsha rob rob qim ikshi shalqin se qiva motrën pidh motër Qifsha rob, qi motrën pidh. Dil dhe ka Europa, dil se ta është bo plani ty, po dil, se shpëtove i herë, qifsha rob. Kujto ti pidh motër që të mbron ai stresi, ti nuk e di ka se stresi të letu rraf aty, o kar, ku jak stresi karit për ty herë. Fu qifsha rob, gja ishe në Itali ti, kar. O iko qifsha motrën pidh, qifsha rob. Ta shkardhefsha rob, rob qim lushnje, qifsha motrën. Ta qi fisin e pidh motër, të dhon famë ty, qifsha rob. Homoseksual, y qifsha rob, në pidh. Ta shkardhej lushnjarën ti qi rob do kar. Ta fus ko kokën poshtë goma makine ti shkardhej motrën. Çka ke bën jetë je pidh rob. Ti s'ke gjujt shpullë qifsha motrën, shkardhefsha fisin. Ta qifsha të rracën pidh, çka të majnë ty në tavolina si pidh rob. Të majnë për vari kar, çfarë qifsha rob. Bo, i ke marrë një dy kafe, qifsha motrën. Të mata ai e pidh motrën stresi, o rob qim, kena pa me kamerë o motrë qim. Tu fol me stresin privat në Instagram, që ona marrë sa kafe o grese si pidh motrën. Si pidh rob shu si motër qime tabakino, ju të qifsha motër në rob qim. Ka maq stresi si motër qime, qifsha rob. Fola më vdek familja për kokë familjes për atë kafe që kena pim, në qoftë haram u bof kancer, ja boni tha leno vlla, mos e shik shumë TikTok. Më ardh tha vdek familja, tha me pa tha e le për gjynah. Ali sa vari karin a tha, më vdek familja. O këto janë motër qime, o bish, ato janë varikarista. To kur dalin hipin makinë. Ikin me rap si pidh motër, to s'dalin kështu me live haber. Jo, me rap. Po ku dalin to me live haber, to pidh motër, ju ta qifsha lushnjarën, ta qifsha motrën, ta qifsha racën pidh, shkardhefsha rap, po zysha ty ti qi ato tre fëmijët në pidh, a? Ti qi ato tre fëmijët, o kupton, ta kap çunin, ta rrap në shpulla, ta qi dhe gocën, ta rrap edhe çunin e vogël, ti qi rop, e mos ju bën njerëzve magji me masazhe se ta qi atë motrën. Mos ju bën masazh njerëzve, ju bën magji qifsha rop. Ju bën Angli mas, deshëm ma bo dhe mute, po unë jam pidh nonë, o kar, o i pidh motre, o qifsha motrën pidh, unë jam kopile qifsha motrën pidh, bëj masazh unë, bëj masazh zysh, ali sa mirë do ndjesh, ali sa mirë do bosh, o qifsha rob, do ta qifsha motrën, o zyshe, ti qifsha, qifsha, kujto se do rriu më ty plak, pidh motrën. I ke qifsha, më vdek familja, bo magjire. Ma tregoj mu për kokë familje, si ka klientër, e punon masazhe. Ju bë magji njerëzve, më vdek familja, ka një lloj magjie ke duar, tha. Ju bëj masazh, ju vin njerëz, deshim ma bë mu. Po mbrapa ma tregoj mu, unë thotë në fillim do të bëj masazh, këne ne, kam një lloj stili, kam një kështu në fund fare, tha Lisia puna, tha, unë kam tha një lloj një lloj energjie ke duar, tha, tip magjie, tha, ju bëj njerëz, tha, dhe vin klienta. Për kokë familje, se për këtë natë shkofsha në burg, ajo kafe që kam pi me ju, më qoftë haram, më bof kancer. Se keni pas mundësi, kena nejt 3-4 vet, unë kishit bo prit ju, s'kishte bo njëri. A kupton, me pa qenë, a kena ardhë, kena hyp makinë, kam ik, vetëm nga babalja i kam njoft, vetëm nga babalja. A kupton? Edhe kam ardhë, kupton se kam pas besim, edhe ai, ajo ka se ma keni qitë, ai respekt, më qoftë haram. Po kjo pidh motër, e motër qime, ju qifsha motrën pidh, ju qifsha rëp. Ik ma se po ti qi rëp ty Aurelit zyshës shtu më ha kaj mu për zyshën zyshën ja kam derdh në gojë push disa herë plasi kaj mu ke zysha qa kare po më vjen inati se po ja qi ata motrën hyken këta në live me zyshën ju au qi motrën Aurelin ngeli pa bukë si pidh motrë pa shtëpi si i rëp qim iku GoFundMe për pidh motrës iku GoFundMe ju qi motra GoFundMe që ju qifsha rap ky rap qimi losje zjas me shofer Të, si pidh motrën vdek familja re. Kamajer, si pidh rob. Si motër qim, shoferi i kamionit. Ta e majtë stresi si rob qim. Y qifsha rob, ka tall kajnë stresi me ty rob qim, qifsha motër. Se s'mori mu, pa e din e sa unë s'ka pidh motër që unë s'ka robsh. Qifsha rob, nuk di se ke gjyti shpull herë një tatë, qifsha rob, rob qim lushnje, qifsha motër, gjarri me filon, po ku i ha kari filon dhe fistekut për ty më rrot kari, se dalin mes Tironës, kapin për veshu, ti ta fusin me kokë, qim motrën pidh, ishte ti qi rob, thot, dile dhe herë, thot, bo si fort, qifsha motrën pidh, shkardhefsha rob në pidh, ta qifsha familjen, ma të qim lushnje, ti ma ta uda, gja ka ma ud, po normal, të bo fyt gjithë ditën, ta është bo rryli fytit kaq. Merja në gojë Samit, merja në gojë filanit, merja në gojë fistekut, doli Sami ju digjenoj, tha, ku kanë lidhë me burrnin, tha Gresa, me Kozakun. Dale thoj, dale, dale, dale thoje për muaj. Dale thoje për mua, pse s'thoj për muaj? Pse s'fol për mua qifsha motrën, po e dine që qa vlera shka mund Sami, e di qa vlera shketi si pidh rëp, shgojors, qifsha motrën, rëp qim lushnje, qifsha familjen, qifsha rëp, se që e mirë me 500 vetë, rëp qim dhash fam, qifsha motrën, edhe ty zysha ti qifsha tre fmit, ta kapsha djalin e atë djalin atë pidh rëp, Rau, shpull, mu si ra i pidh i sam, sa i qa ka i, jo, se si ja futja ti rëp qimit Kosovës, gje tatuazhe, i po i dhe 500 euro ti, gjithi bë tatuazhe, i pidh rëp, a kupton, ti japun 500 euro tani, o grese bëj tu mball fire, e bën pidh i botës e hek me, me rreze, me rreze laze. Ai rëp qima, varikari, ka s'ka bë tatuazh. A kupton, ai bën edhe dashnorin e, e, e nusës tit, a kupton, që e kalon. E kalon nusën e la pidhi motrës, qifsha rëp në pidh, ky i gjatë tiktoker, ky të giku nusja qifsha motrës, ishi zot me majt nusën tate, qifsha familjen, shkërdhefsha rëp ta qi. Po le më se Dionis Biba e ka rraf atë ka boj, ka digjeneru mër burr, ka i në komisariat si pidh motër. Du me bëj një denoncim, ka rraf, y qifsha rëp, kanë bo kompromis, atë video që kanë pas me ta nxerr, s'ta kanë nxerr, kanë hek kek denoncimin, qifsha rëp. Kur i thot Dionis Biba tak i ik fytyra i herë kështu. Y të qifsha motrën, qifsha rëp. Motër qim lushnja u bana ti pjell rëp. Unë dhash famër qifsha rëp ty, ku i kanë tjera si pjell motër, e si rëp qim, y të qifsha fisin. Motër qim lushnja ta qifsha familjen. Ti shkardhefsha rëp qa keti për zemër ta qifsha racën. Motër qim, ditë ditë dhe nga Europa mër ta qifsha të motrën, mër pjell motrë. Qa ka perdhe Satiljani, shana që qatë 500 erë, ja priv zoti mor. Sa kam vu që atje më burg. Hi bro, how are you? Good, fine. Ah, do you like boy? Qifsha motrën pjell, qirët, motër shkërdhin, ta pensionin. Motër qim. La luc, pjell motrën mër burr. A pas ja ka i natën edhe ai me rëp shpije loku. A di që i bon ai lu e masim, vdek f*** të rëp në pjell. Vjet vjek një afër me nej vend. Pjell rëpshi, motër qimi, Po të futët mërë, s'ka gjë, sa të ljani, ja kupton, s'kam punë. S'kam punë me ta. Qa ka, s'ke internet? Ka ngecë. Kush? Të rëpqimat. Jo të ka ngecë ty, s'ke internet, o bish. Jo, unë, o vlla. Ka ngecë ti, do zemra. Me fut pak o bos. Ja marr bar, si ja marr motrën. Aureli. Ngeli shpia me vrima Aureli. Aureli si pjellë. Unë ja qi rëp të titi, ja qi atë lushnjan, ja qi atë rëp. Rëpqimi, ku ma shoka i pjell motër e rëpqima, i motër shkërdhin. Shkon në për rajon, spion pjell rëpsh rajonesh. Rëpqim lushnje, motër qim, ta qifsha familjen, ta shkërdhefsha motrën, ta qifsha rëp. O gres pjell rëpshi. Shkon aty, rri me goca aty, i kam qi, thot. Vdek familja jore. A kupton, mund këtë net, kush e di se sa goca, qifsha pse miku Ka s'ka. motra. Është pillu, nuk i O, si ka, si motra, i ma si motra pjell i rëpve. A kupton, be thotë i qiva, ka qi karin tim. Ufsha, pse miku kjo e kran kështu? a? Ka qi karin tim motër qimi, se miku e kran. Pa jo me të me Satilian, me atë Satilianin. Të thash me Satilianin. E tash e më na çani byllën me ta se pja qi rëp më pjell motër qimi, me mut merret e si unë ja qi rëp. Ja shk, o pse mikën ky ekrani më kar. Qa pjell më. Pse del fytyra kështu o vlla? O të qifsha motrën pjell. Qifsha rëp. Shihet dhe bluza. U qa kordu telefonit, do të qi rëp të gres, ta qi familjen. Tash, a kena një përsipër një nga Brukseli, që ta merr përsipër me ma hongri qi kokën e karit. Ta qifsha motrën, ti qifsha rëp. Or pidh motër, po më vdek familja, kush e man, qenë ato çuna çuna gangsterra, qofse e majnë nga afër, vetëm e majnë me tall karin, gja po majnë këtë varikaristin. E që i thonë, qa më i qi porosin varikarin, a kupton? Se me po tjetë kjo lokali, se ne tallim karin, e kena për varikariste, a kupton? Ky gja famshëm si rrjet sociale, ne e majmë për me tall karin. Qoj që i merr porosin po të keqen vllai. Y qifsha rëp, nuk të vje zër motër qim, qifsha rëp, ke lidhe ti me gangstera, ti pjellë motër, ti rëp qima, ka ti s'ke dhënë një shpull në jetat, o qifsha motër në pjellë. Me fut pak, lene mërë për varikajnë, a të mbajmë hapet është fut rëp qimi, fut gëjesën, ha ti qifsha rëp ty o zyshe, ta qifsha të kalamajt. Hare hape qifsha motrën pjellë, hape se kam një energji të papame. Nuk sha Satiliano mu, jo se e di Satiliano ka shan. S'merr Satiliano me shamë në TikTok, ta qifsha rëp ty o o i zysha, ti shkërdhefsha tre kalam dhe bo meme. A është marrë rëpqime, ai se ka respekt për mua se bo meme. Ngjone me vëmendje, o hati, për kokë të familjes, më vdek familja, unë ty të kam pas digjeneru historikisht, a kupton këtë rast, videon e rëpqimi ma ka çu mu në privat e i pjell motra i gresa. Ma çoi video mu në privat si pjell motra, a kupton se ty të ka frikë, se e di si ja qirop në Tiranë, a kupton, e rrafin njerëzit në shpullat, e sa rëpqim është, ma çoi video mu në privat me ta shpërnda video, po unë s'merr me video femnash, jo për ty, sepse po më hakari për ty, jo. A kupton, po nuk merr me video femnash. Ky pill motra gresa ma çoi videon tate, shi si qihet hati. Ky rëpqimi, ky motrëqimi se e ka rrafa Jashari në shpulla, si pill rëpsh e ka rraf. Me traf Jashari qia motrën. Vari kaj, mos ma desh mo veten. Pill rëpshi. E i merret me video femna si rëpqim. Ju bë video femnash, i bë asaj jone, sa kupton pabesisht, to heq breket, ju bë video femna se e kam qite, e kam bo atë, flen me to si me qenë motra. Pill rëpshi. Klasi kaj, mu se kalon jo nga përmeti, pu, po, kari në gojë, dhunë qa kaj ti i bo lop në pjell. Qa kari o sho. Kush është kjo? Unë ti i bo lop në pjell si rrot kari, ha qa kari, jo. Pa ne më smunët buza mua dhe goja, ja qifsha motrën në pjell. Qa kari jam në në motrë. Ti i bo lop në pjell asaj, ajo gjithë smunje, gjithë pjell rëpsh. Pa ne ju ajtë pjell i era asaj, ju, ju ajnë buzët e pjellit. Nga që ka infeksione, ju të qif shërëm të bo kaj me infeksione. Sa dale pas e Sadiljanët, bëj luftë me mu. Se unë rrëtkar jam, i kam thonë të rrënë dikë pirdhur. A kupton, ta ngjoj unë, aty ta ken kap me eme. Fole Sadiljanë, fole. Fole të merret me Gresën, a kupton, ti bëjnë tri Gresa, ka bo gjithë ato vite burg, çka i bëj si kart, bie me viktimë me Gresën. Ai do kuptu. Sa ai është, ai shtruka me të bëjnë tri Gresa me qi mizën malore, ai rëpqimi. Ma thirri çik Sadiljanë, ma thirri pak, thyt kërko fare, të vi çik këtu, se ja, ja thom këtu mes 4000 vetë dhe ja plas më syrin. Se më ha kari fare mu. Se e kanë lek këto kujto se më rruhet koka karit mu. Më rruhet koka karit. Pjellë rop shi lushnjës, shifsha rop. Mos bëni se kam për t'ja qi motën të i shaj qa rrim pastaj me gresën. Kam për t'i shaj gjithë, mos ta afroj mo kush afër. Se kur ta shohin thonë, u ky me gresën e ka shajt faj kush rrim me të. Ja qiva të motrët në pjellë, ja qirë. Zorri foton e motrës tate, ja mërë në gojë njonit. Ja mërë motrës tate. A kupton, ka qenë të ja mërë motra jote, a kupton motra atij të burrit huj, qifsha rëp në pjellë.